Del vet, numri 1. Dije tashmë për kë duhet me votu. Unë shikoj. Po më vllai, çfarë po bëti? Pa pun pun. Unë po jeti. Mirë. Po. Unë do i të përvëria. Ah, mirë. Vetëm njëshin. Te fleta votimit vetëm njëshin. Vetëm njëshin. I ka. Edhe vetë te fleta votimit e keni pa njëshin, dak edhe të shkoj dora vetë te njëshi. Gjithë shqiptarët kam ju shku dora vetë te njëshi, majeni mend. Ashtu kanë mendje në moment fundi, kur shkojmë me votu për të kujtohen thonë, ja, ma duhet ndryshim. Bap njëshit edhe vjen ndryshimi, se s'ka rrugë tjetër. Vetëm njëshin Always the number one. në votu e. Ah. I herë në Dibër, po se votut njëshit turp e faqa zes për Dibrant. Sot e 1000 vjetë. Unë nuk e di qa dëni me ju thonë tjetër midis Dibrë, mbarë me thonë gjysma burrave kjo janë çyryka. Kemi sha mo, shifne vetë mo. Qysh t'ju thonë unë? Taj, s'ko mu shflas mo. Shife vetë mo. Shumë kjo çyryka, çyryka. E dini vetë mo. Njëshit. Bashkë të lagja, vlla jam, të rritë të lagja. Unë nuk është se rri tash të lagja, kam 15 vjet që rri këtu në lagje. Kur dal kam ndaj punë, dal nga lagja, ik makinë, rri prap lagje. Gjithë vinë na takojnë këtu, lokalet i kena këtu, këtu rrim. Nuk është diçka e re, diçka që se di, ku të rrim. Dalim rrugëve të na shohin nëpër kafe, ja këta. Jemi 2004 në qytet. Që 2004 kena dalë nëpër bloke, nëpër ytje, ne e din ma kush më njeh, se më qa dalë ma. Pej këtu te hood-i jem. Legend, je kur rrin hood tanin, s'ki pse qish në hood-in tjetër. Po bisha, që do të thotë, ti rrin në lagje tate, s'ke qa qish në për lagje tjera. Ne që aty ku je, e je mirë. E, ma thuj, ju i pagat. Ju i pagat. Kush ka vdek? Kush ka vdek? Kush ka vdek thonë? Papa Francesco? Kush është? Aha, Papa. Papa e Romës. Zani pa tjetër. Pini vetëm ujë daj pizza. Oh. Negativi, hajde e shive ajon, ashtu si thu ti. Hajde. Se t'japim mujt e thiza.